Kush nder, curri me fener. Ditë e madhe, ditë e Zotit, po ditë e diell, ditë e pushimit, pak ftoft, po ka bërë Zoti veç. Pra vjen mordhim minus uji na myti. Ecë përpara, një pra llosh e mara, llosh sa dush, ora sa dush. I ka marrë uji, na ka sakat uji. Uji, mos toka uji. Toka Zotit, ku do e merr, ku do e shan. Ne jemi kalimtarë të rastit. E sa njënë ka përcjellë, ecim tele muhabetit edhe. Çora. 39 është arra për ditë. Kush i ka 20 euro, i merr 5 kg arra edhe e nxën bakllavën. Kush bë bakllavën, e që ka bu, ka i. 4 kg arrës, mandarina, zafir, 1 euro, kush e me arkën ka me 0,9, kështu ja, 5 kg 10 euro, 5 kg 10 euro, ose 2 kg gjysë 5 euro. Alo 2 euro, janari, kjo nuk është normale, kjo nuk është ferr. 2 euro, kështu me pa zine, ose pa Molla hajdare, molla pike pike, molla hoke hoke, shkojmë me sanak. Ate? Halo 2 euro. Halo 2 euro. Në ka 2 gjys 3 euro. 2 euro veç bën një pitën. A janë a janë gratë e zoja që e bëjnë pitën? Curri ka mundu vetëm për 2 euro ato gratë që e bëjnë pitën. Ose nonat, ose vjerat, ose gratë e kujshive kush i ka. 2 euro është spanaki, hala të curri. Lakna. Lakna po po mishin. Që Flerimos Jaranos Rethanos. Ky është mesfushor, po ta bën dasmë 4 orë, po i duhet me vë parë në dorë, për sa 4 orë, ta lën beftekin në dorë. Te Flerimin në dol, ka restonin, kur ka për 400 vet, ka edhe 500 i bën me të taras. Po e sa 4 orë, duhet prangat në dorë. Mos harroni te Flerimi, kur ka dasma, banqete, kanaqeqe, vetëm te Flerimi në dol. Firma Kurora. Kurora. Me pronar Flerimin, jaranin tem. Djali i po pak i bojtët, po alo i fort, alo si ka dal zinxhiri i biciklës. Bananas, shpetimos, bonitos, bonitos, jaranos. Që hajvari. Hajvari, po, buk nxejt, buk nxejt, buk pa gaqe, ose samuret nxejt, e djath, pak si gjuk, hajvar, e në vajtë më thënë bigjomet Tinky Winky, ose bigjomet me Mickey Mouse, ose me vije vije, ose me oke oke. Sot ditë e dielle, ditë e bigjomeve, dita gjumit. Filma Shqipënisë bardhëzi, fasule mish, spec djeks, Këto shime lahna, 5 kila vetëm për 5 euro. Bosh për nërë. 3 kila lahna, 2 kila long 5 ujt. Me 5 euro e merr. Kofën, kapakin edhe vegën. Rotboll shqiptarëve, vetëm 1 euro, 2 kila në rotboll i shqiptarëve. Long i rasuit. Kinosh, bën strong. Drezga. Drezga për shtatzone ose për çika se në shpit babas. Speca me lahna, speca me kajmak, hajvar, speca me kos, speca me djeks. Krejt që gjitha lloje, po pare s'po ka. I na boris krejt. Na ka sos vit i ri. Qyra. Mandarinës Zafiros. Portokalli një euro, speci edhe sot një euro. Edhe hecim përpara, sallata, kumpiri 5 euro, mrezhën falë. Kepa 5 euro, mrezhën falë. Mrezhën të zeni komerc, me pronar Ali Curri. Kush më ke Ali Curri? Ali Curri Kingu. Do thonë, 10 kila 5 euro. Mrezhën të zeni komerc, mos harroni, zeni firmën, zeni komerc, mirë, lirë, në marketin zeni, nxejt, kafe, pa pare, shoqatë monetare. Spanak s'ka. Vetëm Curri ka spanak për Kosovë, diasporë. Ande ka mamusha, ka një ujë në përshata, nëse s'ka është krejt spanaki, mund të gjeni në firmën Curri, me pronar Ali Curri, ndërmë, spanakin e keni 2 euro vetëm të Curri. Edhe që ka një ujë, edhe të borë vërshime, po Curri nuk lun, madhe lun, Curri s'lun. Do thonë e ka lënë edhe 2 euro, edhe se ka marrë ujë spanakin, po Curri ka. Evropos, Currës, Gërbeshës, Jaranës, Grekos, o Papaganës, o Turkios, qys diaspora, I love you, një të dilët bukur, po shoni se edhe një herë gjithë, e një shkun, e një bo, jo, diaspora e një boris krejt, krejt po në Kosovë kënë lonë. Qys diaspora, I love you nga Curri, e Amerika, qys, bye bye.